sali oka. Dobri su meri, specijal, sali oka. Ramen, gjithashtu për Balteske në vetë Mirjanën, që është në balë e muzike me 20 euro do të do për që të shalaksimi Ashtu Fidani, Akimi, Ramatani, Bajrami Për të zeke në vetë që kënë allës vetë Muzike me 20 euro për Homsën do të do për që të shalaksim Jasha, Denis, Jasha
Hajde muzika.